lidhe me këto ka jo tregu që janë sjellë vot dietar me zëtin lidhe me këtë cilësimin, po ka edhe raste ku janë sjellë fort e raste të ndryshme të në dhju dhe në kuën tonë ku sa e ndu kesë njën e për tjetërën si që rastë i fundit mes një hoqës me e me nëzancën e iman Albani lutë dhe me hëmë me Allahja thef korriz dhe me kështë më radhë nëzancën e më Albani thef Allah të pëshiro si e she ku bazohet kë hoqës dhe me hëmë me lutjen e tina po dhe e bozë të fejë për shumë se përveç këtu e she dhe në rastë tjera që tjetarë dhe me hëmë me lutë Në lutje tiba kanë bërë, apo i kanë shpikët? Do t'ka pas rrasë në istinë islame, ku djetartë kanë qenë të vrash njëri me tjerin, dhe unë e përmena rrasën e Ebu Bekr ibn Arabiut me rrasën e ibn Hazmit, rahimullahu ta'ala. Nuk i përmena fjallë që kanë folë, po ka pas rrasë dhe shumë të adhe me përshemë fjallët e ulemave njëri për tjetin në basaj të vrash të egrë. Kjo është forma që imam Vehebiu, rahimullahu ta'ala, ka të regu se nuk është e drejtë, dhe kjo është dhulmë. Dhe nuk është pa anshmëri, insaf, për të cilën dhe më thonë është punë e insafit, është punë shumë e radhë fatkesisht, dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë, thelathe men gjemahunne fe ka gjemar iman, kush i grumbullu tre gjera, e ka grumbullu imanin. E par është el insafu min nefsike, me qenë i pa anshëm e vetën tonë, u abedhju selamu lil alem dhe për hapja selamit botës, u al infaku min el ikhtar dhe t'jap sadaka kur je fukara. Kur s'kije, dhe t'jash kur s'kije, kush i ka këtë tre gjera, e ka grumbullu imanin. E tash, ulemat kanë thonë, si kur s'ashtë imam Hafidh ibn Hajir, rahimullahu ta'ala, pse ka përmen insafin pa në shmërin këtë rast, si pjesë e imanit, ka thonë se njeriu i cili është mundësif i pa anshëm, aj, dhe më thonë, i kryin obligimet kërshë Allah dhe nuk i lenë pa i kryin ato, dhe i largohet për ndalesa që ka ndërdu Allahu dhu gjelal, e kjo pa dyshim ja grumnon këtë shtyllat e iman, dhe i pa anshëm. E kjo është, si kështë të tha imam dhe hebiu me atë, wal insafu aziz, e tha pa anshëmëria është eral, edhe është vazhdimësia, ajo që ndohë sot shembun që e përmende ti, është vazhdimësia asaj pa anshëmëria që ka qenë eral dhe në kohën e selefit, e jo më sot, ama na qëndrimi jonë, kjo është, më thonë, kjo është gabim, nuk duhet me malku njëri tjetërin. U të me qenë dhe më thonë, e asë me kërku e mu ba hale që fatke cishë nga kemi ndëgju një indirekt, jo direkt, një rast të fundit me socialarëve shqiptarë, ku ata kërkojnë mu ba hale me bo, dhe më malkim publik se kusha ka hak, kusha ka baltit për një meselje shumë të vogël të fesë. Shumë të vogël. Meselje që është problem, po ulemat e kanë zgjedhë. Kush do me marë qëndimin ulemave e din, puna e votimeve. Kush nuk do me zgjedhë punë rrugën ulemave, punë e ti është, ama me kërku malkim për këtë çështje, këtë regon se nuk ka këtu pa anshmëri. Këtu ka dhe më thonë tamam insistim në atë me mlef në qëndrimin dhe mendimin e vetër. Fundit, kjo është derë hapën, tek jatë mendim, e ka të mendim, dhe të vazhdojnë, dhe mund, jetë e muslimanve, asë nuk ndalët aty, asë nuk fillon për aty edhe. Mirë po fatë kësish kjo shembull i keq i asaj që ne kena përmendë deri tash, dhe se qëndrimi jonë duhet me qenë, mësë më umarna me atë lafe që ata ja kanë thënë tjetrit, nëse dytë janë të helisonetit dhe ka të bëjë pëtyve, e mërë diturin pëtyve, dhe nuk e mërë atë rast dhe efshin nga memoria dhe kujtesa jote këtë atë rast që kanë dohë. Ja, të bafim.